Bashkia e Shkodrës është bashkia më shëmbullore për gjum dhe për moskokçarje për qytetarët dhe për familjet. Dhe vjen shumë keq që atë që hëngri Tirana deri në 2015 tash po e ha Shkodra. Kanë me radhë, me radhësh, po e di që është me radhë, po vjen shumë keq që gjumin nga Tirana e kanë transferuar në Shkodër, edhe krevatin e gjumit, nga krevati Lulit, ke krevati Voltanës, në zyrt bashkisë, edhe punë e madhe shumë, Shkodra na voton ne, çrënd si ka, se po na mërziten. Në fund ditës, do vinë prap do na votojnë ne. Ju e dini vetë për kë votoni si votoni, unë s'kam ardhur të bëj fushat, vetëm i gjë është e sigurt, zgjedhja do bën me 18 qershor. Kështu që deri në 18 qershor, ka akoma kohë, ju mund të shifni, mund të mendojni, gjykoni me qetësi, edhe në fund vendoseni. A doni me ik nga shtëpia që sapo u bët pronare me u fut në çadër dhe ju, apo doni që së bashku të vazhdojmë rrugën që kemi nisur dhe ky është vend i lirë, kush do të punojë në çadër, punon në çadër. Kush do të punojë tokën, punon tokën.